Today, citizens of Kosovo are exercising their right to vote. Hopes are high. A lot of challenges ahead, but we are hopeful that we are going to have a high turnout and a great result for democracy, for state building, and for future development and progress. Unë ftoj të gjithë qytetarët që kanë drejtë vote, që sot ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar. Sot është dita e tyre. Ata sot të thonë fjalën e tyre. Dhe presë që të kemi një proces të...